Ministri Brendshëm Sander Lesha në Komisionin e Ligjeve ka thënë se të gjithë punonjësit e policisë që janë në një moshë të thyer do të zëvendësohen në përshkolla. Ministri Brendshëm Sander Lesha i tha sot në Komisionin Parlamentar të Ligjeve se të gjithë ata punonjës të policisë që shërbejnë në ruajtje në objekteve dhe janë në një moshë të thyer do të zhvendosen në përshkolla. Ministri i bëri këtë deklaratë nisur edhe nga incidentet që ka pasur me institucionet e arsimit, por nuk dihet nëse kjo është mënyra e duhur për të zgjidhur sigurinë në shkolla. Kujtojmë se një ndër ngjarjet e fundit të ngacmimeve seksuale në shkollë i përkiste një rroje private në një shkollë në Kamës që ishte i thyer në moshë. Punës policie që punon në rrugën e objekteve me moshë të madhe, të cilët mund të kalojnë për të kryer detyrat në funksionet e rrugës së objekteve në kuadrin e strukturave të tjera shtetërore. Dhe qeveria po përpiqet tani të paraqesë një iniciativë të re lidhur me sigurinë në shkolla. Ju dini kemi patur disa incidente, probleme sigurie dhe ne mendojmë që një pjesë të punonjësve të policisë që kanë qenë në struktura të rrugës objekteve, të cilët janë në një moshë të thyer, etj., mund të kalojnë të kryejnë detyra edhe në struktura, jo si punonjës policie, si punonjës të sigurisë së këtyre objekteve, duke ruajtur trajtimin financiar dhe kushte të tjera. Këto janë dy motivet kryesore ose nevojat kryesore që kemi ardhur tek ky nen. A do ta lëm apo jo në vullnetin e personit? Këtë e kemi të hapur për të diskutuar në nivelin e qeverisë që kemi se si do të jetë procedura, me kërkesë apo edhe pa kërkesë. Të dyja janë hanë diskutim dhe por e kemi lënë të hapur për të diskutuar në nivelin e qeverisë dhe besoj që qeveria do të ketë përgjegjësinë për të marrë një vendim të drejtë në funksion të edhe të drejtave të personelit policor, i cili nuk preket kurse si nga transferimi. Përkundërzi, ne mendojmë që transferimi do të jetë një arsye për promovim, do të jetë një për shumë prej tyre do të kreditohet, pra shërbimin politik në Ministrinë e Brendshme apo në strukturat e tjera shtetërore do të kreditohet në procesin e promovimit të këtyre, por nuk do të jetë degradim, do të jetë promovim. Deklarata e tij pritet të ngjallë debat në shoqëri dhe grupet e prindërve dhe të nxënësve, duke marrë në konsiderat ngjarjet e fundit.